Të paktën 1.4 milion vajza afgane nuk janë lejuar të ndjekin arsimin e mesëm që kur talibanët rimorën mbështetjen në vitin 2021. Kjo shifër është 300 mijë më shumë se në prill të një viti më parë. Sipas agjencisë OKB-s për arsim, shkencë dhe kulturë UNESCO, e ardhmja e një brezi të tërë është në rrezik. Edhe aksesi në arsimin fillor ka rënë ndjeshëm. UNESCO është alarmuar nga pasojat e dëmshme të këtij niveli kaq të lartë të mosndjekjes së shkollës, që mund të çojë në rritjen e numrit të fëmijëve që janë të detyruar të punojnë dhe të martohen në moshë të vogël. Në 3 vite në pushtet, autoritetet de facto të Afganistanit kanë fshirë pothuajse 2 dekada të progresit të qëndrueshëm, shënuar në arsimin afgan. U shpreh UNESCO, sipas së cilës rreth 2.5 milion vajza që përfaqësojnë 80% të vajzave në moshë shkolle janë privuar nga e drejta për arsim. Administrata talibane, që nuk njihet nga ndonjë vend tjetër, ka vendosur kufizime ndaj grave që OKB ka përshkruar si apartheid gjinor. Afganistani është i vetmi vend në botë që nuk lejon vajzat dhe gratë të ndjekin shkollat e mesme dhe universitetet. Regjistrimi në këto të fundit është gjithashtu shqetësues, pasi numri studentëve të shkollave të larta ka rënë me 53% që nga viti 2021.